Çmimet e energjisë elektrike për konsumatorët fundor në vendet e Ballkanit Perëndimor pasuan rritjen më të lartë në 5 vitet e fundit gjatë vitit 2022. Konstatimi vjen nga Sekretariati i Komunitetit të Energjisë, që ka analizuar të dhënat e Eurostat, duke marrë në konsiderat rritjen e çmimeve në tregjet me shumicë të shkaktuar nga lufta në Ukrainë. Sipas Komunitetit të Energjisë, në Ballkanin Perëndimor vetëm Kosova e zbuti rritjen e çmimit për konsumatorët fundor me një masë të konsiderueshme reduktimit të taksave dhe tatimeve i cili ishte një nga instrumentet kryesor të politikave edhe në bashkimin e Europian, nërko që bizneset shqiptare që konsumojnë bi 500 kWh energji u prekën nga rritja e qmimeve, duke e paguar më shtrejnë të energjin. Paralelisht në raport me vendet e rajonit, bizneses shqiptare e paguajnë më shtrejnë të energjin se Kosova, Mali, Zi dhe Bosnia Hercegovina dhe thuajse në të njëtët nivele me Serbin, nërkohu që vetëm në Macedonin e Veriut, energia elektrike kushton në djeshë më shtrejnë se në Shqipri. Këto shifra rikonfirmojnë edhe njëhera në kesat e bizneseve shqiptare për kosto më të larta prodhimi që ndikojnë në ullin e konkuru e shmëris në raport me vendet e tjerë. Vitin që shkoj, klientët e lidur në tensionin 20-16 kV u përbalën me shtrentimin e qmimit në masën 70%, duke u tarifuar me një qmim e satar për 18.7 lek për kilovator pa të vëshë, nërkohë që klientët e lidur në tensionin 35 kV, që vjojnë të furnizohen nga ushe në rolin e furnizuesit të mundësisë të fundit, e paguan energjin me mbi 32 lek për kilovator pa të vëshë.